Evazioni fiskal nëpërmjet mashtrimit me falsifikim të bilancit tatimor është skema e vjedhjes miliona euro që mafiozi hungarez Gellert Zoltan Jashtaj ka filluar të bëjë edhe si pronar i kompanisë celulare One Albania. Më 31 mars 2022 ai bleu mbi 94% aksione të One Albania, ndërsa më 22 dhjetor 2022 kompaninë Alp Telekom e shkriu brenda One Albania me miratim të qeverisë shqiptare pa e kaluar këtë ndryshim pronësie të huaj në parlament, pa çka se është sektor strategjiki sigurisë kombëtare të Shqipërisë. Pamfleti publikoi mashtrimin financiar që hungarezi bëri me bilancin e vitit 2022, duke nxjerr kompaninë One Albania me 11 milion euro humbje, kur xhiroja vjetore ishte 31 milion euro, ndërsa fitimi real ishte 12 milion euro. Deri para një jave ky mashtrim ishte në dosjen e ekstraktit tatimor të kompanisë One Albania, por mafiozi hungarez Gellert Zoltan Jashtaj në bashkëpunim me shefat e pushtetit ka futur në dosje një bilanc tjetër me të dhëna të tjera përsëri me humbje. Bilanci i parë i vitit 2022 nga ky grup telefonik u dorëzua me 11 milion euro humbje, i ndarë në 5.3 milion euro humbje One Albania dhe 5.7 milion humbje Alp Telekom. Shifra false që tatimet ja pranua, sepse hungarezi është mik pazaresh i bablokut, ndërsa në variantin e dytë të dorëzuar më 26 qershor që zëvendësoi bilancin e parë, grupi telefonik One Albania deklaroi 12.5 miliard lek humbje, përkatësisht 460 milion lek humbje One Albania dhe 12.4 miliard lek Alp Telekom. Në vendimin për miratimin e bilancit të vitit 2022 dorëzuar në tatime e ÇKB brenda ditës më 26 qershor thuhet, për shkak të humbjes së madhe financiare, kompania One Albania nuk do shpërndajë ai dividend fitim për ortakët, që do thotë se përveç taksës së tatim fitimit shteti nuk takson as dividendin e nuk merr asnjë fitim si ortak. Deri tani këtë ndryshim bilanci me 12.5 miliard lek humbje për vitin 2022, që ka falsifikuar e dorëzuar pronari hungarez Gellert Jashtaj, nuk e kanë firmosur akoma Ministria e Financave si aksionere me 2.545% dhe Posta Shqiptare me 0.455% në grupin telefonik One Albania. Por mbajtja e fshehtë e këtij krimi financiar nga Ministria e Financave që kanë varësi edhe ÇKB-n, tatimet e Postën Shqiptare, është shenjë se do ta firmosin nga që e dinë se mafiozi hungarez Viktor Orban e grupit oligarkik të Vladimir Putinit është edhe pazargji punës të pista me kryeministrin Edi Rama. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.